Të dashur qytetarë, në mbyllje të këtij viti, qeveria shqiptare ka ndërmarrë nismën për miratimin e një amnistie penale, një akt ligjor ky i bazuar te humanizmi, drejtësia sociale dhe standardet evropiane të drejtësisë. Ky lajm i mirë për përfituesit direkt dhe për familjet e tyre është me siguri urimi më i mirë i këtij fundviti. Kjo amnisti që ne do të miratojmë nuk është kurrsesi një lëshim politik, por një politikë penale moderne. Një shtet i fortë nuk ka nevojë të mbajë në burg njerëz pa rrezikshmëri reale, por të investojë në rehabilitim dhe siguri afatgjatë. Drejtësia evropiane nuk matet me numrin e të burgosurve, por me parandalim, rehabilitim dhe uljen e përsëritjes së veprave penale. Amnistia që ne do të miratojmë në Këshillin e Ministrave nuk është një vendim i rastësishëm. Ajo vjen pas një analize të detajuar të situatës në sistemin e drejtësisë penale, në bashkëpunim me organet përgjegjëse dhe adreson një shqetësim madhor, përdorimin e lartë të masës së paraburgimit dhe nevojën për një qasje më proporcionale dhe më humane. Sot, për fat të keq, në sistemin e burgjeve ndodhen rreth 5000 persona, nga të cilët një pjesë e konsiderueshme, konkretisht më shumë se gjysma e tyre, janë të paraburgosur. Kjo situatë kërkon ndërhyrje të përgjegjshme dhe të menjëhershme, në përputhje me standardet dhe praktikat më të mira evropiane. Paraburgimi i tepruar është një shqetësim persistent në sistemin tonë penitenciar, shqetësim i ngritur në mënyrë të përsëritur nga Këshilli i Evropës si dhe nga partnerët tanë evropianë. Mbipopullimi në burgje nuk është forcë e shtetit, është dobësi e sistemit. Kjo amnisti e korrigjon në një farë mënyre atë dobësi, teksa ne kemi ende punë përpara për një politikë penale moderne që i përgjigjet stadit në cilin Shqipëria është sot dhe nesër si vend anëtar i Bashkimit Evropian. Përmes kësaj amnistie, qeveria po ndërmerr një tjetër akt parandalues dhe human, përpara se problemi të kthehet në krizë sistemike. Më konkretisht, nga zbatimi i kësaj amnistie, në vlerësimet paraprake të Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve, rreth 380 persona do të përfitojnë lirim të menjëhershëm dhe rreth 900 të tjerë përfitojnë ulje dënimi, ndërsa numri real i përfituesve është edhe më i lartë, duke përfshirë këtu ata që përfitojnë nga pushimi i ndjekjes penale, si dhe masat alternative. Jam veçanërisht i lumtur që në këto kategori përfituesish përfshihen të mitur, gra dhe persona të dënuar për vepra me rrezikshmëri të ulët shoqërore. Efekti është konkret dhe i menjëhershëm. Popullimi në burgje ulet me gati 7%. Përmirësohen kushtet e trajtimit, sigurisë, rehabilitimit, si dhe garantojnë më shumë respekt ndaj dinjitetit njerëzor. Sigurisht, nga kjo amnisti nuk mund të përfitojnë ata që kanë kryer.